Rikthehemi edhe një në studio të ndëruar shikues, do të flasim në vazhdim për programin për specializimin e profesorëve juridik të Kosovës në Ohio të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe grupi i parë i profesorëve tashmë janë të kthyer në Kosovë, janë 6 profesorë që e japin kontributin në fakultetet juridike në kuadër të universiteteve publike në vendin tonë dhe tashmë gjenerata dytë po selektohet dhe do të shkojnë atje për të sjellë këtë përvojë pra nga Ohio në universitetet e Kosovës. Ne do të kuptojmë shumë më tepër nga kjo formë bashkëpunimi, nga mënyra e selektimit dhe gjithçka tjetër sa i përket këtyre specializimeve nga profesorët që i kam në studio. Është Brian Anderson, profesor universitar nga Ohio. Mëngjesit, mirë se erdhët. Welcome. Thank you. Faleminderit. Faleminderit juve. Dhe Xhevdet Halili, që është profesor në Fakultetin Juridik të Universitetit të Prishtinës, një nga ata që ka përfituar nga kjo bursë apo jo. Mëngjesit, mirë se erdhët edhe ju, profesor, dhe do të pra siç e thash, po shpjegojmë procedurat, formën dhe gjithçka tjetër sa i përket këtij bashkëpunimi. Por ka rezultuar me sukses apo jo, profesor Anderson? Yes, it has. We're very pleased with our participants who have come back. They spent 1 year with us in our program, which is an LLM program in democratic governance and law, with a special program for law professors in legal pedagogy and instruction. We have a very unique and challenging way of teaching law in the United States, and it's a way to promote more critical thinking and engagement in practical learning among students. So we have a partnership with the United States Department of State, Bureau for International Narcotics and Law Enforcement, to bring law professors and academic staff to the United States to our program, to learn the special pedagogy methods, to earn their certificates, and come back and implement these methods in classrooms. Po e shoh se ju keni bashkëpunime me gjitha vendet, gjitha kontinentet, pak shumë jo gjitha vendet e botës, po me shumë vende të botës. Si jeni ndarë me profesorët tanë? Si kanë qenë ata? Oh, they were fantastic. They were some of the leading members of our classes, both in terms of learning pedagogy and colleagues, but also kurset tona, si në aspektin pedagogjik ashtu të mësimës dhe gjatë mësimit programit. Ata i kanë sfiduar dhe i kanë testuar kolegët nga gjithandaj botës. Dhe është kjo, si më thonë, arsyeja pse ju vini dhe rekrutoni, keni idenë që të rekrutoni dhe të tjerë, pra e kanë fjalën, e kanë hapur këtë rrugën mirë, drejt, edhe për kolegët e tyre të ardhshëm? I think they did. I think they did. In my discussions with our partners at the U.S. Department of State and the colleagues dhe në takimet me kolegët në universitet, gjithë kush është shumë i kënaqur dhe do të vazhdojmë me këtë program, të paktën edhe për një vit, të shpresojmë edhe më tej për të ndihmuar në zhvillimin e kapacitetit në fakultetin. Si nisi gjithçka, si erdhi deri te ky bashkëpunim dhe shkuarja e juaj, 6 profesorë, ju edhe 5 kolegë tjerë, apo jo, keni qenë atje në Ohio? Ky bashkëpunim fillimisht vitin e kaluar, profesori Anderson pas që kanë tu grantin nga State Departmenti që të zhvillojnë këtë program, kanë ardhur që të selektojnë dhe një prej tyre kam qenë unë që kam vendosur që të ndjeki këtë program. Së bashku me mua kanë qenë 5 kolegë, një prej tyre ka qenë nga Universiteti Hajizeka në Pej dhe pashtu dhe 4 të tjerë kanë qenë nga kolegje të fakulteteve juridike në Kosovë, kolegje private, jo universitete publike. Nuk është se përjashtohen. Jo, do të thonë gjithë trajtohen në mënyrë të barabartë, si parakusht i saj është që domosdoshmërisht të jenë profesor aktual apo asistent, do të thonë staf akademik, apo që do të keni parapëlqim nga kolegjet ose fakultetet përkatëse që kur do të kthehen do të angazhohen si staf akademik në mësimdhënie dhe do të kontribuojnë për të kontribuar këto pa diskutim. Po si shkon? Është bursë një vjeçare, janë gjithçka të paguara, të shlyera nga universiteti atje, nga kolegji atje, apo si është forma? Ne jemi mirënjohës jashtëzakonisht shumë Shtetit Bashkuar të Amerikës, State Departmentit, ambasadës amerikane dhe ambasadorit Greg Delavi për këtë mundësi që na ka dhënë. Do të thonë sepse gjitha bursa i mbulon gjitha shpenzimet. Do të thonë gjitha shpenzimet janë mbuluar. Qëndrimi, semestrat dhe edhe ushqimi, do të thonë çdo gjë dhe transporti për shkollë, do të thonë një bilet vajtje ardhje dhe kjo është një mundësi jashtëzakonisht e madhe. Përndryshe, siç e dini edhe ju, po qytetarët përgjithësi, studimi në Shtetet Bashkuara të Amerikës nga vendet, sidomos fakultetet juridike më të shtrenjta në botë dhe me mundësitë kapacitetet tona financiare do ishte pamundur të realizojë një ëndër të tillë. Dhe kjo është një mundësi mirë. E thatë ëndër është, ëndër tamam është. Pa diskutim. Ashtu edhe në kuptimin asaj që mësoni, përfitoni, mandej edhe ta zbatoni tek studentët? Unë kam
jam nga viti 2008 si asistent në Fakultetin Juridik të Universitetit Prishtinës dhe pa diskutim kem mësu mjaft edhe këtu. Mirë pa që ka kem përfitu nga përvoja në Shtetet Bashkuara të Amerikës për një vit, është pa diskutime pa krahasueshme, sepse në Shtetet Bashkuara të Amerikës janë qasje dhe mënyra, metoda plotësisht të tjera, mësu diçka të re, qasja është pak më ndryshe, është më praktike dhe pa diskutim që e plotëson, e komplementon atë çfarë kemi njohuritë këtu. Dhe është një mënyrë e mirë dhe inkurajoj gjithë kolegët e mi, profesor, po edhe asistentët të cilët kanë mundësi që ndjekin program, sepse është një program jashtëzakonisht i mirë dhe është i shkëlqyeshëm dhe do të përfitojnë jashtëzakonisht shumë. Po më intereson e përmendi dhe profesori Anderson për përvojën që ju e merrni dhe mandej atë përvojë ta bartni tek studentët, tek kolegët tuaj në universitetet ku punoni. Po profesor, sa vështirë është që të zbatohet në praktikë ajo që profesorët tanë të zëm e marrin si mësim nga universiteti juaj? A e përcjellni ju këtë përvojë nëse këta po e ndojnë si duhet me kolegët, me studentët edhe në vendin tonë, dhe është vështirë të implementohet ajo? Në kuptimin e infrastrukturës, kushteve, metodës, mësimdhënies e shumë aspekte tjera. Yeah, sure. I think it will be a challenge in some respects. We're very fortunate that we've had a lot of support from all of the faculties of law in Kosovo. Those that have had our participants come and go back, they're very eager to see how they can implement these methods in their programs. We're also very fortunate that jemi poshtë shumë të kënaqur që 6 pjesëmarrësit tonë përfshirë edhe doktor Halilin janë shumë të interesuar, shumë kundërshtar që të zbatojnë këto metoda. Gjatë gjithë kursit kemi qenë që të punojmë me profesorët dhe stafet akademik për të parë se cilat janë sfidat në implementimin e këtyre metodave të mësimdhënies të Kosovë dhe si mund të kalojmë ato për të përmirësuar kapacitetin e edukimit ligjor. Në disa raste mund të jetë vështirë, në disa raste mund të jetë më vështirë për studentët që studiojnë në Kosovë, por kjo është gjë mirë dhe shohim shumë sukses dhe me kënaqësi do të vazhdojmë këtë program. Profesor, a është vështirë kjo të implementohet? Ju apo e keni vështirë ta realizoni në praktikë atë që keni marrë si njohuri në Ohio? Në thonë të drejtën, ne do të fillojmë nga viti jarë. Si e planojmë, dhe ma thuj, si e planojnë dhe studentët këtë mënyrë tjetër? Ende nuk kemi posë rast të zbatojmë, sepse do të fillojmë nga viti tetorit, nga viti i ri akademik, dhe më thonë që fillon në tetorit këtij viti, por pa diskutim që rreth asaj që pyetjen që përshtrohet profesorit Brajan, këto në vitin e ardhshëm një ekip i Ohio North University do të vinë të vizitojnë secilin nga 6 profesorë se si po implementojnë. Do të ketë një kontroll, një mënyrë evaluimi, përdorim ne ato metodat cilat ne i kemi mësuar atje që janë metoda më shumë sokratike, metoda bashkëpunimi, diskutimi, interaktiviteti dhe mënyra e komunikimit me student. Dhe kështu që kjo është një farë lloj evaluimi matutje, dhe më thonë për ne, dhe sa i përket asoj se a zbatohet, a do të zbatohet ajo, pa diskutim që ne edhe tani, edhe më parë, dhe më tonë, kem përdor metoda paka shumë tilla, por jo në nivelin dhe jo në... Po ju, a i keni përkrojnë edhe nga rektorati ose dekanati të zëmë për ta zbatuar, për ta implementuar atë që e mësoni? Absolutisht po, dhe më thonë, se cili, para se të shkojmë atje, duhet marrë një pëlqim nga fakulteti përkatës ose universiteti, që kur të thejmë, dhe më thonë, do të na ruhet vendi dhe po ashtu dhe shumicën, këtë në rastin tem me universitetin kam shtet edhe financiarisht për konë sa kam qenë, dhe më thonë, kam qenë në marrëdhënie dhe më thonë të plot pune, pavarësisht që kam qenë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, si mundësi që mos më shkput raportet dhe po ashtu mbështetjen e kem plot edhe nga rektori edhe nga dekanati i fakultetit. Profesor Anderson, a i keni parë, a i keni vizituar fakultetet juridike, qoftë në Universitetin e Prishtinës, qoftë në universitetet tjera në Kosovë ose kolegjet tjera që ofrojnë studime nga kjo fushë, dhe si u duken studentët tanë, si u duken studentët, profesorët, kushtet në cilat mësojnë ata, mësimdhënia, gjithçka në këtë aspekt sa i përket juridikut? So I've been to the universities where our students have come from both last summer. Kam qenë në universitetet nga vinë studentët tanë që janë profesorë tuaj. One thing that has been a great thing to see is the support that professors here receive from their rectors, mbështetja që profesorët tuaj marrin nga rektorët, nga dekanat, veçanërisht kur përpiqemi të implementojmë apo zbatojmë këto program, kështu që kemi shumë besim dhe jemi shumë pozitiv për këtë. Jemi shumë të kënaqur me cilësinë e mësimdhënies që kemi parë deri më tani. Çka shpresojmë të bëjmë është të zhvillojmë edhe më tek këto kapacitete që edhe ashtu janë të fuqishme. Ne jemi këtu të plotësojmë ato që bëjnë këta e jo të ndryshojmë. Pra kam qenë shumë i kënaqur. Fakultete juridike, shumë drejtime që ofrojnë studime të njëjta nga fakulteti juridik në Kosovë dhe rrjedhimisht shumë student që e marrin diplomën e fakultetit juridik.
është mirë, apo nuk është edhe shumë mirë kjo, duke pas parasysh edhe mundësitë e kufizuara në tregun e Kosovës, në vendin tonë? It can be good in a way that because lawyers are a foundation for democracy in the rule of law. Juristët janë gur themel për demokraci dhe sinderizëm, dhe si profesor I drejtësisë nuk dua të dekurajoj njerëzit nga studimi I drejtësisë qoftë këtu qoftë në Xhevdet. Unë kam shpresë se do të vazhdohet përmirësohet tregu I punës Kosovës, që të gjejmë mënyra për studentët që diplomojnë në fakultetet e drejtësisë, që të gjejnë hapësira, veçanërisht në disiplinat iniciale. Ne japim mësim në sundim ligjit në kundër korrupsionit dhe qeverisë të mirë, e cila është si poshtë kurrizor për përmirësimin e shoqërisë. Përderisa kemi hapësirë këtu. Por që duhet të specializohen në fusha konkrete, apo jo, profesor? Edhe mbase duhet ndihmoni edhe ju që kryeni trajnime dhe specializime të tilla edhe në vende siç është Ohio në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Specifika kryesore e këtij programi është dedikuar në dy komponenta. Komponenta e parë është sundimi I ligjit dhe qeverisë demokratike, që ka fatkeqësisht në këtë pikë në Kosovë ne çalojmë, të drejtën, dhe komponenta e dytë është, metodologjia mësimdhënies juridike, tentohet që të kemi një qasje më ndryshe në mënyrën se si I mësojmë studentët e arshëm që të jenë më praktik në zbatimin në punën e tyre, si avokat, prokuror, gjyqtar, apo notar e përmbaruesit e tjerë. Dhe këto dy komponenta, pa diskutim që Shtetet Bashkuara të Amerikës, Ohio, Northern University në këtë rast, ndihmon shumë për me përmirësuar sidomos këtë segment në cilat ne edhe në raportet ndërkombëtare dhe vendore të si të progres të raportet tjera, ne nuk dalim me nota pozitive. Dhe kjo është specifika kryesore. Dhe në fund të programit, profesorët, asistentët, stafi akademik I Fakultetit Juridik në Kosovë, që ndjekin këtë program, pajisin me një diplom LLM, një diplom të masterit në fushën e sundimit ligjit dhe qeverisë demokratike, si dhe një certifikat 10 mujore që ka të bëj me metodologjinë e mësimdhënies ligjore. Kjo është benefiti I atyre që ndjekin. A flasim për fazën ku jemi aktualisht për përzgjedhjen e të tjerëve, 6 deri në 8, apo jo, do të jenë ata që do të kenë fatin ta ndjekin këtë program si gjenerat e dytë e atyre që shkojnë pra nga Kosova. Po, cila është ideja që ju vini edhe veti përzgjedhni, veti intervistoni profesorët, edhe veti bëni selektimin? We do the interviews. We have a committee of professors in Ohio who help with the selection. I'm very grateful, first of all, and thank you to the deans and faculties of law that have welcomed me back again in Kosovo. Sërish Kosovë, jam mirënjohës pashtu për 6 profesorë që ndihmojnë në organizimin e këtyre takimeve. Ne pranojmë aplikacionet deri me 7 korrekt dhe do fillojmë procesin e selektimit apo proces me njerë. Kemi një javë, derisa vazhdojmë të takohemi me kandidatët potencial dhe inkurojmë ata që të aplikojnë dhe të bashkohen programit tonë dhe pastaj do të fillojnë në gusht programin. Si mund të emëron ata? Tashmë është I hapur konkursi, si mund të emëron? Si kanë marrë ata informatat se ku duhet të aplikojnë, si duhet të nështrohen këtij vlerësimi të tjera? We have a website, kemi një faqe të internetit, llm.onu.edu, ata mund të marrë informacione, kemi faqe të Facebook, kemi një partner lokal që në ndihmon për të promovuar këtë program, I cili ka të gjitha informatat në faqe të internetit. Natyrisht mund të kontaktojmë me doktor Halilin, sepse I kanë edhe informatat për ti. Unë do jem këtu deri me 6 korrekt dhe jam në dispozicion të takohem me kandidatët që janë të interesuar dhe do të vazhdoj të takohem me Fakultetit Juridik në Kosovë që të promovojmë programin tonë. Do të vazhdojmë atë. Po a rekomandoni këtë gjithë kolegët tuaj? You recommend this to all your colleagues, this experience. Sigurisht keni pasur rastin të kontaktoni, të bisedoni, të tregoni për përvojën. A ka interesim të madh për të përfituar nga kjo mundësi? Ka interesim. Deri më tani 2 apo 3 kolegë të Fakultetit Juridik ku unë punoj në Universitetin e Prishtinës, vetëm se kanë shprehur interesim dhe 2 prej tyre kanë aplikuar. Shohim tani procedurat e selektimit janë profesorët e Ohio Northern që vendosin, sidos që të jetë ka interesim jo vetëm nga Fakulteti Juridik, ka edhe nga fakultetet tjera, edhe nga kolegjet private, por edhe juristët tjerë ne inkurajojmë që janë të interesuar nga kjo fushë që të aplikojnë natyrisht me atë parakushtin që të kenë një parapëlqim nga fakultetet përkatëse që kur kthehen do të japin atë kontribut, sepse nipi parakushteve për ne është që kemi obligim që pasi të kthejmë 2 vite, domosdoshmërisht ne nuk mund të përfitojmë nga grandet të State Departmentit për faktin sepse
është shpenzon domethënë shumë të konsiderueshme të parave për të u edukuar, për të shkolluar në SBA dhe ne duhet të japim kontributin dhe të lajmë rallën të tjerëve që përfitojnë nga grant ose fonde të tilla. Dhe kjo është shumë e qartë sigurisht, por që besoj rekomandimet mund të kryejnë punë dhe ka pa diskutim. Po më rekomandimet nga ju, nga dekanati. Para kushtit është që për secilin aplikant SPOK-u të ketë 2 rekomandime nga profesorët edhe të tjerë, jo domosdoshmërisht nga ne, po të tjerë. Njohës të mirë të gjuhës angleze, duke qenë se normalisht po shkojnë në një vend ku vetëm anglisht flitet edhe i marrin ligjëratat nga profesorët atje. Shumë faleminderit që ishit në studion e programit të mëngjesit. Kaq kishim kohë edhe pse mund të flisnim edhe shumë më gjatë. Faleminderit profesor Anderson. Edhe ju profesor Halili që ishit në studion e programit të mëngjesit për të na sqaruar shumë më tepër rreth këtij bashkëpunimi. Thank you very much. Faleminderit juve. Dhe të nderuar shikues, përmbyllim këtu me këtë pjesë, shkëputemi tani nga studio e programit të mëngjesit, lidhemi me kanalin e tretë për ndjekur edicionin e tretë të lajmeve për ditën e sotme.